Sot, shumë shka që është arritur, ose ende, nuk është bërë, mund të hajë diskutim. Por me një gjë, bien dakord pothuajse të gjithë. Ka filluar të vijë era shtet. Por, për të bërë shtetin, që duam ne, dhe që meritojnë fëmijët tanë, duhet ende një punë kolosale. Dhe pjesë e kësaj pune, pjesë shumë e rëndësishme e kësaj pune, është operacioni rrinjësor që nisim sot. Sa i thonë fushat, sa i thonë aksion, ky në fakt është operacion. Një operacion në mbrojtjet e konsumatorit dhe në krahët e supermarketeve që paguajnë taksa dhe kundër zinxhirit të hajdutrisë që shkencërisht quhet informalitet, po që shqip quhet hajdutri.